Pa kaluar 24 orë nga vrasja 41 vjeçarit, dy të dyshuarit ranë duart organeve të rendit. Brenda fatit ligjor, ata u sollën mëngjesin e së martës këtu në gjykatën themelore në Prishtinë. Ndaj tyre gjykatësi procedurës paraprake shqyrtojnë në një seancë gjatë rreth një orë kërkesën e prokurorit për caktimin e masës së paraburgimit. Para kësaj, Adhemus Liu e Labinot Bajrami u deklaruan mbi fajsinë e tyre. Në seancën e parë dëgjimore, dy të dyshuarit dhanë edhe deklaratat mbi atë se si ka ndodhur krimi. Mbi ta rëndojnë dyshimet se kanë kryer veprën penale vrasje e rënd. Me që seanca ishte mbyllur për media, me të përfunduar dy të dyshuarit të prangosur dalën nga sala e gjykimit, ata u sollën daras, por u larguan bashkë në një vetur në përcjellën e zyrtarëve policor për në qendrën e paraburgimit. Asë që ka deklaroj Musliu brenda salës e tregoj pas seancës përfaqësues i tij ligjor Taulant Ismaili. Mbrojtur im, ashtu si që ka deklaruar edhe në polici, i njëti pjesërisht e ka pranuar kryerjen e veprës penale, është një vepër e cila ka ndodhur nga një mosmarrveshje e caktshme, nuk ka qenë e planifikuar apo ndonjë gjë e tillë, i njëta ka qenë në vetëmbrojtje. Por ndryshe deklaroj para trupi gjykuës 26 vjeçari Labinot Bajrami. Klienti im gjatë mbajtjes së seancës u deklaroi pafajshëm, po mbetet gjatë hetimeve, është në fazën e hetimeve, nuk shifet në periudhat e mëvonshme. Pas pak orësh, gjykata themelore në Prishtinë njoftoi se ka caktuar masën e paraburgimit ndaj dy të dyshuarve. Në arsyetimin e gjykatës thuhet se ekziston dyshimi i bazuar mirë se të pandehurit kanë kryer veprën penale, si dhe ekziston rreziku i ikjes së tyre. 21 vjeçari vrar të dielën është varrosur këtë martë në varrezat e kryeqytetit derisa televizioni mëson se nuk ka përfunduar raporti autopsisë për të.